$1 milion ka parë nëse dëshironi të rezervoni një dhomë në hotelin e parë në Hën. Po, $1 milion depozit, por jo për një vilë me pamje nga deti, as për një jahtë, ose për një avion privat, por për një dhomë në hotelin e Hënës. Kjo pra, është shuma që do të paguajnë pasagerët e parë jo astronaut në Hën. Është një startup i ri, një kompanie kaliforniane, e quajtur Galactic Resource Utilization Space, ose më thjesht GRU Space, e cila kërkon nga çdo udhëtar shumën që të sigurojë vendin për të fjetur në hotelin e parë hënor. Për turistët e parë drejt Hënës, detajet janë të rezervuara, megjithatë projekti është tepër ambicioz. Projekti sapo është lançuar zyrtarisht nëpërmjet faqes së tyre dhe rezervimi bëhet me firmën e themeluesit të CEOs, Skyler Chen, një inxhinier i ri, 21 vjeçar, i diplomuar në Berkeley. Idea është aq frymëzuese, pothuajse dhe e pabesueshme. Një hotel hënor që, sipas planit të kompanisë, do të mirëpresi mysafirët e parë në vitin 2032. Megjithatë, për momentin, ndonse struktura dhe projekti ekziston vetëm në letër dhe në kompjutera, projekti ka ngjallur një interes të madh botëror. Si funksionon oferta? Tani po ja u tregoj. GRU Space ofron dy opsione, $250.000 ose $1 milion, në varësi të opsionit të zgjedhur në faqen e tyre zyrtare. Ekziston gjithashtu edhe një tarifë regjistrimi prej $1.000, e cila nuk rimborsohet. Pra, në rast ekstrem, $1.000 nuk rikthehen. Kompania specifikon se mund të kërkohet një rimborsim i plot i depozitës në çdo kohë pas 30 ditëve të para, dhe që shuma e paguar do të zbritet nga çmimi përfundimtar i qëndrimit. Ky çmim, për momentin, mbetet i papërcaktuar. Megjithatë, sipas vlerësimeve të ofruara nga kompania, kostoja përfundimtare ka gjasa që të kalojë $10 milion për person. Ç'është e vërteta, vurare se plani i biznesit të GRU Space ndërpritet në një moment, ndoshta për arsye privacy. Megjithatë, pika e parë është vendosur në vitin 2029, pra kur është planifikuar që të lançohet sonda hënore. Madje moduli i parë është ngarkuar që të kryejë disa eksperimente, si mbledhje të disa materialeve shkëmbore hënore, testeve të tyre dhe mundësinë e konvertimit të regolitit hënor në material ndërtimi. Pra, një hap vendimtar për të ulur kostot dhe për të kufizuar sasinë e materialit që duhet të transportohet nga toka. Në fakt, projekti ka vendosur që në vitin 2031 do të dërgojë nga toka në Hën një strukturë të madhe dhe të rëndë. Është një modul me fryrje, i projektuar si prototip për banim, që do të ulet brenda një krateri ose zgavere natyrore të Hënës, duke shfrytëzuar kështu formën e terrenit si mbrojtje nga rrezatimi dhe ndryshimet ekstreme të temperaturës së Hënës. Një vit më vonë, në vitin 2032, është planifikuar që të dërgohet hoteli i parë i vërtet hënor, i aftë që të strehojë 4 persona për periudha të kufizuara. Nuk do të jetë një strukturë e madhe me 5 hyje, por një piknisje, shpjegon kompania. Një sistem modulesh banimi dhe një proces i automatizuar për transformimin e tokës hënore në strukturë të qëndrueshme. Dhe pyetja nuk është nëse do të bëhemi një specie ndërplanetare, por momenti kur do arrihet, shprehet Skyler Chen. Pra, me pak fjalë, çdo gjë është e realizueshme. Do t'ju lutesha, kush nuk e ka bërë ende, bëjini like faqes dhe videos dhe lini komentin tuaj. Ju faleminderit për mbështetjen. Tani ju pyes, kush nga ju do të shkojë? Normal që për momentin na duket si një përrall, por po sikur të realizohet. Atëherë, unë mendoj se turistët e parë që do të shkojnë të flejnë në hotelin e Hënës do të mbeten në histori. Ju, si mendoni? Ndonse shumë prej nesh do përgjigjen nuk kemi lek, pyetja është, juve do t'ju pëlqente që të shkoni të flinit për një natë në Hën? Pres komentet tuaja dhe ndajeni.